Shikues të ndëruar, mirëmbrëma, mirë se erdhët në edicionin qendror të lajmeve. Seanca e jashtëzakonshme e Kuvendit të Kosovës, në të cilin po diskutohet për dialogun me Serbinë, po vazhdon edhe në këto orë të mbrëmjes. Deri më tash nuk është miratuar rezoluta që do t'i ndalonte presidentit Thaçi çfarë do bisedimesh me Serbinë për kufit e Kosovës. Për zhvillimet e fundit nga Kuvendi do t'lidhemi i drejtë për drejtë me kolegën Fitore Ademi. Fitore, linja është për ju. Po Blerina, seanca e jashtëzakonshme në Kuvendin e Kosovës lidhur me angazhimet e presidentit për përfshirjen në shkëmbim të territoreve apo korrigjim të kufive në kuadër të dialogut të ndërmjet Kosovës dhe Serbisë po vazhdon. Në këtë pjesë të dytë të seancës u zhvillua një debat i ngjeshur parlamentar jo vetëm për rezolutën e LDK-s dhe për dialogun. Pas fjalëve tash për tash, pas fjalëve të deputetëve, pritet të hedhet në votim ose jo rezoluta e LDK-s, e cila ndalon presidentit Thaçi çdo negocim për territorin në dialogun me Serbinë. Momentalisht, gjysma e deputetëve të Kuvendit të Kosovës nuk ndodhe në sallë. Presim që ata të kthehen për ta bërë korumin në të kundërtën, kjo rezolut nuk do të mund të kaloj ose do të shtyhet për ndonjë ditë tjetër. Blerina? Po, Fitore, të falendrojmë për këto informacione. Ndërkohë në pjesën e partë të seancës së jashtëzakonshme, her pas here kishte debat të ashpër midis pushtetit dhe opozitës, madje në seancë u dëgjuan edhe fyerje të rënda. Seanca jashtëzakonshme iniciuar nga Lidhja Demokratike e Kosovës lidhur me angazhimet e presidentit për përfshirjen e shkëmbimit të territoreve apo korrigjim të kufive në dialogun në mes të Kosovës dhe Serbisë ngjalli debat të ashpër midis deputetëve. Pas diskutimit të deputetit të nismes socialdemokrate Milaim Zeka, reagoi shefi i grupit parlamentar të vetëvendosjes Glauk Konjufca. 907 vetë kanë me dalë në gjykatë me dëshmu kundërteje, këshyre hajni, mi ka marë 2.000 ose 3.000 euro për viza. E një njeri i tilë me dalë në folëtore të Kuvendit, e me të majtë ders, kjo me të vërtet nësë një shtetë botës nuk ndodhë pas në Republikën e Kosovës. Ti e dëshmove që je një psikopat, je një smur mental dhe je një budol aqi madhë dhe një hajvan që gjysën e deputetve tu i ke me akt akuzat. Regjia, nalja fjallën, shko ofendime. Milajem, të lutëm. Të lutëm. Debat në gjallën edhe akuzat e deputetit të Parti Socialdemokrate Dardan Molliqajt, drejtuar dy partive opozitare, LDK-s dhe vetëvendosjes për bojkotin në Kuvend. E që do një mu këthyn Kuvend, këthenu se pja votojme dhe pibojmë lutje pushtetit, votoni se përna vyjnë opozita në Kuvend se mirë mu këthy. Po efekt tjetër nuk ka. E nuk është marre, me thonë kom gabu. Pozicioni LDK-s nuk kanë ndryshu, tashe dy muj, i vetëvendosjes nuk kanë ndryshu, i alternatives nuk kanë ndryshu. Kanë ndryshu pozicioni PSD-s. Tash të merë taj me opozitën edhe të nbaj ligjeratat të tilo, mendoj nuk është e ndershme. Këtu nuk ka që ka në moralizëm fare aj për këtë far taktike. Nuk ka nevoj fare me në majtë ligjerata për këtë pun. I gjithë këj debat ndodhi kur po tentohaj të arrije një pajtu e shmerimi dispushtetit dhe opozitës për një platform të përbashkot për bisedimet me Serbinë. LDK-ja si iniciues e debatit paraqiti vetëm një pikë të rezolutës. Kuvendi duhet miratoj rezolutën me vetëm një pikë, e cila thot tekstualisht, teritori i Republikës Kosovës është një dhe i pandashëm, dhe as presidenti e as kusht tjetër nuk ka mandat të negocoj për teritorin e Republikës Kosovës. Por shefi i grupit parlamentar të PDK-s, Memli Krasniqi, paraqiti rezolutën e koalicionit qeverisës me gjithsej 6 pika. 5. Kuvendi Republikës Kosovës ka rol qëndror dhe vendimtar në dialogun Kosovë-Sërbi. 6. Kuvendi Republikës e Kosovës rithekson se kushtetuta Republikës e Kosovës, sovraniteti shtetëror, integritetit territorial dhe karakteri shtetëror unitar i Republikës e Kosovës janë të pacënueshme. Por për rezolutën e koalicionit qeverisës, shefi grupit parlamentar të vetëvendosjes Glauk Konjufca kishte edhe 2 pika shtesë. Një pikë në rezolut do të thëtë që Hashim Thaçi më kur nuk bënd të takohet me Serbinë e para dhe asë një vendim të mos e merë në dialogun me Serbinë për Republikën e Kosovës.
për arritjen e një konsensusi për një platform të përbashkët për bisedimet me Serbin, bën thirrje edhe kryetari kuvendit Kadir Veseli dhe zëvendës kryeministri Fatmir Limaj. Dashit më përbashk, që se dëshironi i bëhemi bashk, përbesh po mendojmë seriosisht. Po mendojmë seriosisht, po mendojmë me lojën politike në këtë aspekt. Po mendojmë si dëshironi, ulemi çdo gjë që e parashë kushtetuta. Nëse vërtet dojmë ndaluar me këtë normalitet, këtë çështje të këtij kashtancishme përdani, e ja të ndalojmë rolin si deputet i vakti dhe të apojmë adresën. Për shkak të debatit të gjerë, seanca sot me jashtëzakonshme kuvendit të Kosovës zgjati më shumë se sa ishte paraparë dhe rrjedhimisht vazhdimi seancës me 30 pika të mbetura në gjysmë nga seancat e kaluara nuk u mbajt në orën 14, siç ishte paralajmëruar. Për të analizuar seancën e sot me i ftuar në studio është drejtori i Institutit Redia Ljabinot Grajçevci. Bisedën do ta zhvilloj kolegu Burim Zariqi. Burim, fjala është për ju. Faleminderit, mirë se erdhe dhe të gresit. Mirë se ju gjeta, faleminderit për ftesën. Po ndjekëm një debat të gjatë në kuvend sa i përket aktivitetit të presidentit në procesin e dialogut me Serbin dhe idejnë e ti për korrigjimin e kufive. Në fakt, a ka kjo debat një, si të themi, sa i përket kufive, a ka kjo debat një arsye, pasi që ende nuk ka një letër, një ide për korrigjimin e kufive? Po realisht, sot në kuvend kemi pasur një debat që ka pasur, dhe të thot, 2-3 alternativat rezolutave, me gjithse rezoluta apo drafti kryesori rezolutës është ajo e propozuar nga opozita, që do të parandalon të, dhe të thot, në përmjet rezolutës, opozita pretendon të parandaloj bisedimet e presidentit Thaçi me Serbin rreth teritorit të Kosovës, ose, si që thonë ata, rreth paprekshmërisë kufive apo teritorit të Kosovës. Normalisht, kishte edhe disa drafte tjera të cilat ose sugjerime për të plotësuar këtë draft i rezolutës nga partitë në pushtet, qoftë nga PDK-ja, Nisma, por duket se debati do të thotë është i vonshëm. Dy, dialogu i fazës finale është duke vazhduar dhe ky debat, po si që pa me dhe sot, dhe thot, pjesë saktuara debatit kaloi në akuza ndërpersonale dhe po i hum kuptimin, dhe thot, edhe këti debati. Prandaj, nevojitet një debat më i strukturuar, i cili do të mund të gjeneron të eventualisht një platform të Kosovës për bisedimet finale me Serbin. Zoti Greqevci, kjo seancë është thirrur për të arritur një rezolutë, për të miratuar një rezolutë, cila do t'ja ndalonte presidentit pra që të flasë për kufit me Serbin. Rezolutë kjo e propozuar nga LDK-ja me të vetmen pik, por që sot doli edhe një pik tjetër nga vetvendosje, e cila pretendon që t'ja ndaloj totalisht presidentit Thaçi që të flasë në bisedimin me Serbin. Sa është e mundshme kjo kur dihet që presidenti ka mandatin kushtetues që ta përfaqësoj politikën e jashtme? Shikoni, rezolutat janë dokumentet cilat i aprovon kuvendi. Me gjithat, akti më i lartë juridik i një shteti është kushtetuta, prandaj ne duhet t'i subordinohemi të gjithë kushtetutës e Kosovës, në këtë rast edhe presidenti, por edhe institucionet tjera të Kosovës. Prandaj, presidenti ka mandat që të negociojë ose dialogoj me shtetet tjera normalisht në kuadër të kompetencave dhe përgjegjësive që ja lejon kushtetuta. Prandaj, një kërkesë e tillë do të thotë nga vetvendosja, nuk e di nëse kalon në kuvend, por do të shikuar nëse një kërkesë e tillë ose pikë e tillë do të ishte edhe në përputhje me vetë kushtetutën e Kosovës. Prandaj, këto janë vendimet cilat i merë kuvendi dhe trajtohen në kuvend, por nëse një pikë e tillë do të futej në rezolutë dhe do të kalon të atëre, do të duhet shikuar edhe përputh shmëria e saj në raport me kushtetutën e Kosovës. Po ndjekim një debat, faktikisht, jo vetëm sot në kuvend, por ka edhe në të kaluarën që është biseduar, prej se ka dhën idejnë presidenti Thaçi. Por, sa i përket dialogut, ende nuk ka Kosova një platform, ende nuk ka qeveria një ekip negociator për të biseduar me Serbin. A mund të themi se pala kosovare në të ardhmen mund të pengoj procesin e dialogut dhe a mund të shkaktoj kjo ngecjen e integrimit evropiane pasi dim që dialogu me Serbinë është qelësi kyç në integrimit euroatlantike, themi?
Po kjo është do të thotë fatkeqe që Kosova akoma nuk e ka ekipin e saj negociator pjesën e qeverisë, sepse ka ekip negociator që përfaqësohet nga zyra e presidentit, dhe gjithashtu është e negative faktikisht që Kosova nuk ka një platformë të aprovuar në kuvend saj për këtë fazës finale të dialogut Kosovë-Serbi. Megjithatë, procesi i dialogut në një formë apo tjetër është duke vazhduar dhe do të vazhdon, dhe ky proces dialogus lehtësohet ose ndërmjetësohet nga Bashkimi Evropian, por Bashkimi Evropian është i mbështetur edhe nga aktër tjerë ndërkombëtar. Prandaj ne vetëm sa po humbim kohë dhe po e dëmtojmë pozicionin negocius duke mos arritur që të harmonizojmë qëndrimet të përbashkëta mes pozitës dhe opozitës në këtë proces, sepse për ndryshe dialogu me Serbinë është një proces i pandalshëm. Dhe ky proces i cili në fund të fundit garantohet nga aktërët kryesorë ndërkombëtar do ta ketë edhe finishin e tij. Ky finish mund jetë edhe pa marrëveshje ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, megjithatë do të ishte dobiprurse nëse do të ketë një marrëveshje gjithëpërfshirëse, obligative, ligjore ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, dhe kjo marrëveshje të garanton të njohen reciproke ndërmjet Kosovës dhe Serbisë dhe normalisht t'i hapte rrugë edhe integrimit evropian dhe euroatlantik të Kosovës, sepse mungesa e një marrëveshje me Serbinë pa dyshim që do ta lë Kosovën në status quo dhe pashmangshëm nuk do të ketë edhe proces të mirë fill të integrimit evropian dhe atij euroatlantik. Po, zoti Greqevci, sa e nxit, do të thonë, ideja për korrigjimin e kufive, debati rreth kufive, sa e nxit ndarjen e Kosovës? Ka pasur ide që këto ide, këto debate mund të qojnë deri tek ndarja e territorit e Kosovës? Po shikoni, ideja korrigjimit është një ide që ka prezentuar presidenti Thaçi, megjithatë do duhet të shohim edhe alternativa, ide, propozime tjera edhe nga aktere tjerë politikë që janë në Kosovë dhe pastaj të shohim benefitet dhe normalisht edhe kostën e secilit prej këtyre propozimeve, dhe kjo do të mundësonte që Kosova pastaj të jetë në një pozicion ku do të definohi skenarin cilin do të vijoj dialogu Kosovë-Serbi si pozicion i Kosovës, dhe pasaj mbi bazën ati skenarit do të përcaktoheshin edhe vijat e kuqe dhe elementet tjera për cilëse. Një gjë dua ta them që nuk besoj që ka politikan në shtetin e Kosovës që do të mund të nënshkruan të marveshje cila do të nënkupton të vetëm darjet Kosovës apo shkëputje të një pjesët të teritorit Kosovës. Mund ketë mbase, një nga skenaret mund tjetë korrigjimi kufirit Kosovë-Serbi mbi parimin e reciprocitetit, por marveshje e cila do të ishte vetëm ndarje Kosovës, vetëm shkëputje një pjesë të teritorit Kosovës, nuk shoh që ka politikan Kosovë që mund të bëj një gjithë të tilt, në nëshkruaj marveshje të tilt. Po, sot presidenti Thaçi sërisht bëri thirrje që të ketë një konsensus politik dhe dialogut. A i ma dje tha që është, tani është momenti që të arrijet të marveshja me disë Kosovës dhe Serbisë. E shenë një të mundur në këto rethana? Po, shikoni, momenti është e vërtet që jemi duke jetuar një momentum të fazës finale të raporteve Kosovë-Serbi, pa dyshim, sepse ky momentum është krijuar dhe ndërtuar edhe nga aktërët ndërkombëtar, cilët kanë kontribuar në bërjen e Kosovës shtetë, pra BE-ja dhe SHBA-t, dhe ky momentum do tjetë i tilë deri në pranverën e vitit arshëm. Nëse do të ketë një marveshje me Serbinë deri në pranverën e vitit arshëm, atëre kjo do t'ishte dobiprurse për Kosovën. Gjithmonë nëse kjo marveshje siguron një ujën reciproke Kosovë-Serbi. Ndërkaq, nëse nuk e kapim këtë momentum të krijuar aktualisht deri në pranverën e vitit arshëm, atëre gjasat janë reale që do t'na duhet të presim për disa vite, për të mos thënë edhe një dekadë, deri në një momentum të dytë për të rinisur një dialog Kosovë-Serbi, sepse vini re, procesi dialogus Kosovë-Serbi është i tillë që duhet përfundoj herët avon me një marveshje. Pra, ky proces, shkëputja përfundimtare në Kosovë-Serbi, edhe në aspektin, do të thotë, në nivel ndërkombëtar, ku Kosova do të antarësoj në OKB, do duhet të përfundoj me një marveshje pashësore Kosovë-Serbi. A ndodhë kjo marveshje pas 6 muajve, a ndodhë pas 5 viteve, 10 viteve, kjo është diskutabile. Zotë Greqevci, faleminderit për kohën. Ju lutem, ishte kënaqësi.
Presidenti Hashim Thaçi gjatë fjalimit në konferencën e sigurisë së Muniut që po i zhvillon punimet në Minsk të Bielorusisë, deklaroi se tash është koha për marrëveshjen mes Kosovës dhe Serbisë për njohje reciproke, e cila do t'ia siguronte Kosovës ulse në OKB dhe njohjen nga 5 vendet e Bashkimit Evropian. Sipas presidentit Thaçi, nuk do të ketë kufi për gjatë vijave etnike dhe nuk do të ketë shkëmbim të popullatës në mes të Kosovës dhe Serbisë. Derisa në kuvend po mbaj seanc e jashtëzakonshme për aktivitetin e presidentit Hashim Thaçi rreth dialogut me Serbinë dhe idenë e tij për korrigjimin e kufive, presidenti Thaçi në konferencen për siguri që po mbahet në Bielorusi, deklaroi se tani është momenti që Kosova dhe Serbia të arrin marrëveshjen finale. Jemi duke i shqyrtuar të gjitha idet, sa i përket marrëveshjes, për asgjë nuk jemi marrë vesh akoma. Marrëveshja duhet të jetë për normalizim dhe pajtim në mes të dy vendeve dhe dy popujve, një marrëveshje e cila është e obligueshme ndërkombëtarisht në mënyrë ligjore, një marrëveshje gjithëpërfshirëse e cila nënkupton njohjen e dyanshme në mes të Kosovës dhe Serbisë. Pa njohje, kjo dhe çfarëdo marrëveshje tjetër nuk do të kenë kuptim. Më lejoni të jem shumë i qartë rreth pikës më poshtme. Nuk do të ketë kufi për gjatë të vijave etnike dhe nuk do të ketë shkëmbim të popullatës në mes të dy vendeve. Do të ruajmë shpirtin shumë etnik dhe realitetin e Kosovës dhe Serbisë. Kreu i shtetit e ka quajtur të vështirë arritjen e marrëveshjes përfundimtare mes Kosovës dhe Serbisë, por e ka cilësuar si të domosdoshme. Por edhe në rrethana të tilla, unë shoh dritë në fund të tunelit. Pse? Fillimisht të dy shtetet, për këtë jam i bindur, e din se nuk mund të vazhdojnë të qëndrojnë ashtu si që janë sot. Status quo-ja e tanishme nuk mund të mbahet më. Konflikti i tanishëm i ngrirë i dëmton të dy vendet në gjitha fushat e jetës, në integrim, zhvillim ekonomik, në siguri. Presidenti Thaçi tha se marrëveshja finale u sjell të mira si Kosovës, ashtu edhe Serbisë. Të dy vendet do të kenë një perspektivë më të qartë dhe më të sigurt europiane. Do të prodhojmë më shumë paqe për rajonin. Energji tona do të fokusohen në zhvillim, ekonomi, edukim, integrim dhe bashkëpunim. Kosova do të njëhet nga 5 shtetet e BE-s, të cilat nuk e njohin akoma. Kur Serbia ta njohë Kosovën, askush nuk do të mund të bëhet më serb se Serbia dhe të vazhdoj të mos e njohë Kosovën ose ta blokoj Kosovën në Këshillin e Sigurimit. I pari i shtetit deklaroi në Minsk se procesi i dialogut ka mbështetje, por edhe kritika. Në këtë proces, gjëja më e lehtë është të kritikosh, dhe gjëja më e vështirë është të gjesh mënyrën për të arritur deri te marrëveshja. Duke arritur marrëveshje në mes të Kosovës dhe Serbisë, do të kemi më pak populizëm në rajonin ton, më pak nacionalizëm, më pak zëra që thërrasin për luftë dhe tragjedi, më pak urrejtje dhe hakmarrje. Presidenti Thaçi tha se Bashkimi Evropian dëshiron dhe po punon drejt arritjes së kësaj marrëveshjeje. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi u takua me kryeministren e Serbisë Ana Brnabić gjatë konferencës për sigurinë në Minsk të Bielorusisë. Ende nuk është kumtuar ndonjë hollësi për ecurinë e këtij takimi, por duke ju referuar mediave të Bielorusisë, u raportua se u bisedua për mundësinë e përparimit në dialogun Kosovë-Serbi, që do të mund të çante deri tek një marrëveshje në funksion të stabilitetit më të madh në rajon. Ministri i Jashtëm i Bielorusisë Vladimir Makej u tha gazetarve se Thaçi e Brnabić gjatë takimit në Minsk disa herë i kanë përdorur fjalët dialog dhe kompromis. Një ditë pas takimit me krye prokurorin special për krimet e luftës në Kosovë, Jack Smith, ministri i drejtësisë Abelard Tahiri udhtoi për vizitë zyrtare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ministria e drejtësisë bëri të ditur se ministri Tahiri do të takohet me drejtuesit më të lartë të sistemit të drejtësisë, si dhe me përfaqësues nga Departamenti i Shtetit.
Gent Begoli dhe dorheqje nga posti drejtorit të Telekomit të Kosovës, raportuar media, duke ju referuar burimeve të tyre. Lajmi ende nuk është konfirmuar zyrtarisht. Nuk dihet ende arsyet e dorheqjes. Gent Begoli në qershor të këtij viti ishte zgjedhur drejtori i Telekomit. Kohët e fundit në qarqe ekonomike shpesh është vlerësuar se kjo ndërmarrje publike është në krizë, madje edhe në rrezik të falimentojë. Për datën se kur do të ndodhë liberalizimi i vizave për Kosovën, për sëri u shprehen kundërshtit në mes të institucioneve kosovare dhe atyre evropiane. Derisa krye parlamentari Kadri Veseli tha se lëvizja lirë duhet të bëhet deri në fund të vitit, shefja zyrës BE-s Natalia Apostolova, përveç që u rezervua nga dhënia e fateve, bëri thirrje që edhe të tjerët të mos marrin përsipër zotime. Udhëtësit e shtetit këmbgulin në deklaratat e tyre se liberalizimi i vizave do të ndodhë në fund të këtij viti. Kryetari i Kuvendit Kadri Veseli shpreson që Bashkimi Evropian nuk do të lejojë që të ketë, siç tha, racizëm në Evropë. Ideja është shumë e qartë. Ne do të lëvizim drejt Bashkimit Evropian, do të përmbushim çdo kriter cili ka të bëjë me agjendën e reformave evropiane. Ky është edhe zotimi cilin e patim sot në Komisionin e Legjislacionit. Për kraja e zyres bashkimit e Evropian është shumë e sinqertë, shumë e drejtë për drejtë, e falenderojmë e zonën Apostolova. Duhet keni parasysh, bashkimit e Evropian jo vetëm se është prioritet, po është qëndrim i yni, është identitet i yni. Ne do të lëvizim këtë drejtim, për aqë sa liberalizimi i vizav është një drejtë e cila duhet të ndodhë fund këti vitit. Racizmi nuk duhet të ndodhë në Evropë. Ne duhet të jemi bashkarisht pjesë e zhvillimeve të përbashkëta si identitete evropiane. Unë e besoj dhe shpresoj shumë në reflektimin shumë pozitiv në fund këtij viti qytetarët e Republikës sonë të lëvizin lirshëm drejt bashkimit evropian. Por shefja e zyres së Bashkimit Evropian në Kosovë, Natalia Apostolova, edhe këtë herë u përmbajt në përmendjen e ndonjë afati kohor për heqjen e vizave. Madje duke bërë thirrje që askush të mos marrë përsipër zotime të tilla. Gjithmonë kam thënë se ky është një vendim i zyrave tona qendrore. Nuk na pëlqen të flasim për data, nuk duam të zotohemi për data. Më e rëndësishme është mbështetja që Komisioni dhe Parlamenti tashmë kanë dhënë për Kosovën, për liberalizimin e vizave dhe tani çështja është në duar të shteteve anëtare. Dhe për këtë arsye nuk dua të zotohem, andaj i këshilloj të gjithë që të mos zotohen, sepse ky është një proces për të cilin ne nuk mund të flasim për afate kohore. Nëse i miratoni ligjet esenciale për liberalizimin e vizave, veçanërisht kushtin e fundit si gjykata penale, gjykata e procedurës penale, ligjet për konfiskim, besueshmërinë e prokurorëve dhe gjyqtarëve, këto do të krijojnë një përshtypje të mirë te kryeqytetet që në fakt do të vendosin. Zyrtarja e Bashkimit Evropian Apostolova është pyetur edhe në lidhje me seancën e jashtëzakonshme të kuvendit dhe rezolutën e cila do t'ja ndalonte presidentit Thaçi të diskutojë me Serbinë për kufit. Por ajo nuk preferoi ta komentoj këtë çështje. Nuk mund të them asgjë për këtë. Apostolova deklaroi se Bashkimi Evropian dëshiron proces gjithëpërfshirës për dialogun. Për dialogun dua vetëm të them se ne si Bashkimi Evropian jemi shumë të interesuar që të jetë një proces gjithëpërfshirës. Duam të shohim konsensus në mes të palëve dhe shpresoj që bëhen vendime dhe debate në këtë drejtim. Këto komente u dhanë pas mbledhjes së Komisionit për Legjislacion, i cili ishte i mbyllur për gazetar. Deri në fund të këti viti pritet të gërmohet në 10 lokacione të dyshuara për vareza me mbetje të trupave të shqiptarve të vrarë gjatë luftës. Kështu bëri të ditur këshilltari kryeministrit dhe mbajtësi i dosjes së të zhdukurve Jahja Luka. Shtoi se nuk janë të kënaqur me punën e delegacioneve të Kosovës dhe Serbisë, pasi deri më tash nuk kanë prodhuar rezultate.
Pas takimit të Komisionit Qeveritar për të Zhdukurit, Këshilltari Kryeministrit Haradina, Jahja Luka, tha se të gjitha gërmimet janë individuale dhe nuk ka më vareza masive, si që ka pasur vite më parë. Si pas ti, Serbia e di ku janë njerëzit tanë të Zhdukur, por dëshiron të fshej krimin. Deri në fund vitit kemi planifikuar një tempo, me qenë se kemi pas një ngjecje për shkaqe procedurale administrative, do të jetë spaku 10 lokacione ku do të gërmohet. Nëse në lejon koha, do të vazhdojmë punën, nuk do të ndalemi, jemi shumë të interesum që çdo familje ta ketë një informacion për ta fërmin e vetë. Serbia nuk e ka bo asnjë gjë pa plan edhe pa skica, i ka skica të detalizume, edhe nëse donë Serbia, na nuk më më thonë 100% ndoshta që do t'i gjejmë të gjithë. Mirë po për shumicën e njerëzve tonë të humbur, Serbia e ka bo me plan, e din çdo zhvarosje, kur e ka bo, për çka e ka bo për me mshef krimin. Sa i përket mos diskutimit të çështjes së të Zhdukurve në dialogun në Bruksel, Luka tha se Bashkimi Evropian nuk ka dashur të flasë shumë për persona të Zhdukur, u shprej pak kënaqur me punën e dy delegacioneve për të Zhdukurit. Çështja e dialogut edhe çështja e Zhdukurve me siguri që do të diskutohet në Bruksel. Mirë po duhet me thonë as Bashkimi Evropian s'ka qenë shumë interesu me hapë çështjen e Zhdukurve. Dialogu s'është ndërprerë asnjëherë. Kosova e ka delegacionin e vet të cilën e udhëheq Zoti Ibrahim Akolli, mirë po duhet me thonë hapur, nuk jemi as pak të kënaqur jo me Ibrahim Akollin, po me punën e dy delegacioneve. Nëse këto dy delegacione, nëse Ibrahim Akolli llomitet me kërkesa për hapjen e lokacioneve, çështjeve tjera, nëse Serbia nuk është e gatshme atëherë pse me ekzistu dy delegacione vetëm sa për më shkuën Beograd apo ata me ardhmë Prishtinë. Ndërkaq kryetari i Komisionit Qeveritar për Personat të Zhdukur, Prenk Gjetaj, njoftoi për takimin e fundit të delegacionit të Kosovës në Serbi. Është arrit një marrëveshje mes palës serbe dhe Kosovës rreth pranim dorëzimit të mbetje mortore të identifikura, bile këtu përveçaj njërë me theks dveçantë vetëm procedurat të pranim dorëzimit. Kryetari Komisionit Qeveritar për Personat të Zhdukur, Gjeta, i bërit të ditur se nesër do të filloj për sjellja mjeteve financiare 25.000 euro për familjarët e personave të zhdukur, iniciativ kjo e ndërmarë nga Kryeministri Ramush Haradinaj. Kryeministri Ramush Haradinaj zhvilloi një takim me kryetarët e komunave ku diskutua për problemet me të cilat përballen ato. Kreu i ekzekutivit tha se qeveria do të vazhdojë për krahjen. Në vazhdim deklarata e kryeministrit Haradinaj. Unë jo, si kom thirë për vetje, se kanë një po mendova që këto shtradi me dhonë presion, unë po mundura me marrë vesh temat, edhe mund si është që ka mu i bon qeveria mi zhjera të tema. Disa i kemi zhjedh, vërtit i kemi zhjedh disa, ka komuna kemë gjithë ma shumë në disa ma pak, po dhe prapë po mësojmë për tema tjera. Ka një farë anomalie të vendimeve nivelit nacional, e pastaj që i nxjerim problem komunat. Kjo qeveri vërtet është e hapur gjitha temat në nxjerë në tavolin, edhe veç e veç me listë tema më fomerëm. Mirë po ka disa procese vendimarse, që mire një vendim nacional, po është në konflikt me qka e ka obligu komunën. Pra komunën që ka para pa një formë dhe primit, a nivel nacional merë një formë tjetër, edhe këto kryojnë konflikte e pastaj atje. Përfaqësues të projektit të Bashkimit Evropian për Kodin Civil, faza e dytë dhe Oda e Avokatëve, diskutuan për praktikat e përditshme ligjore të avokatëve në fushat e së drejtës civile. U tha se Kodi Civil i ri do të ketë ndikim në kapacitetet e Odës së Avokatëve dhe avokatëve të saj për çështjet e së drejtës civile. Duke folur për përmbajtjen e kodit civil i cili ruan dispozitat ekzistuese si ligjin e pronësisë, ligjin e detyrimeve, ligjin e familjes dhe ligjin e trashëgimisë, kryetari i Odës së Avokatëve të Kosovës Osman Havolli tha se tashmë Kosova ka një kod civil unik i cili do t'ju shërbej profesionistëve në të ardhmen. Me kodifikimin e kodit civil sigurisht do t'ju lehtësohet puna e tyre, do të ketë ngritë kapacitetet profesionale, do të ketë
profesionalizëm më të avancuar dhe nuk do të kemi paqartësi në aspektin e zbatimit dhe interpretimit të dispozitave ligjore të cilat lidhen me këtë fushë. Gjyqtari në Gjykatën Supreme të Kosovës, Besher Islami, tha se roli i Supremës ka qenë që të identifikoj problemet që ekzistojnë në përgjykata. Duke marrë parasysh çështjen e drejtave personale që prej instalimit për shtetit të mikut ka pasur jurisdiksione për jashtëpunëse 2 ose 3 lami të paktën marrje nga kompetenca e përgjithshme e gjyqësorit edhe organizim i ndryshëm kodi civil i përmbledhja e këtyne ligjeve do të valjecoj punën edhe avokate edhe gjyqtore. Avokati Azem Vllasi ndërkaq kërkoi sqarime për çështjen e privatizimit të pronave shoqërore nga Agjencia Kosovare e Privatizimit dhe lëndët e shumta në dhomën e veçantë të Gjykatës Supreme për kontestat pronësore. Një procedurë kontestimore pranë dhomës posaçme të Gjykatës Supreme lidhur me një pronë e cila e ka statusin, e ka pas statusin deri 19-ën si pronë shoqënore, por e cilja u morë për dikujt në mënyrë problematike dhe tashti. Ai pronari i parë ngre patite dhe më e veçantë. Edhe avokatë të tjerë shprehen interesim për praktikat ligjore të avokatëve në të drejtën civile. Organizata Iniciativa për Zhvillimin e Bujqësisë mbajti konferencë në kuadrë të projektit promovimi i mësas dhe rëndësia e eksportit të prodhimeve bujqësore. Ky projekt paraqet sfidat me të cilat ballafaqohen fermerët dhe bizneset, si dhe adresimin e këtyre sfidave tek institucionet vendimarse. Gjatë procesit të zbatimit të projektit është realizuar hulumtimi me 36 kompani, biznese në sektorin e bujqësisë, të cilët eksportojnë apo kam potencial për eksport, dhe në fund është publikuar rezultati bërit të ditur drejtori ekzekutivi iniciatives për zhvillimin e bujqësisë Zenel Bunjaku. Një për gjetërave gjatë ulumtimit që kemi bo edhe gjatë takimet që kena pos me farmer të ndryshme dhe eksportuz, ka dalë që avuku nuk ka inspektor të mjaftush në fita sanitar, të cilët nuk po arrin me i dalë për bolë kërkesave të eksportuze me kohë. Kryeshefi ekzekutiv i Agjencisë së Ushqimit dhe Veterinarisë Valdet Gjinovci tha se prodhimet vendore janë avancuar sa i përket cilësisë dhe janë bërë konkurrente me produktet që importohen. Neve nga aktivitetet të në teren, nga vizitat e cilat realizohen, gjithmonë e shohim që industria agropërpunuese në Kosovë është bërë, si ta themi, edhe model e zhvillimit. Modeli zhvillimit, kërë tham drejtim të asaj që ka avancuar sa i përket edhe cilësisë e produkte dhe është bërë konkurente edhe me produkte të cilat e importohen. Zëvendës Ministri Bujqësisë, Pylltarisë dhe Zhvillimit Rural Mevludin Krasniqi tha se për kundër investimeve të dukshme në Kosovë, ato ende nuk janë në nivelin ku duhet të jenë. Tani më dihet se vetëm këto investime, jo vetëm qeverisë, jo vetëm ministrisë, pa partnerëve, investitorë, ndërkombëtarë, dhe gjithashtu edhe investimet të vetanake, të bujqëve, të fermerve, të prodhuzve, të ndryshem, vetëm kanë dhenë rezultatet e para, edhe pse ende nuk jemi aty ku pretendojmë dhe duhet të jemi. Ndërsa zëvendës ministri në Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë Bekim Jupa, tha se prioritet për ta janë konsumatorët dhe se po punojnë me qëllim të mbrojtjes së tyre. Është amendementuar ligji për mbrojtjen e konsumatorit, metrologjisë, vlerësimin e konformitetit dhe standardizimit. Jemi duke punuar intensivisht në përgatitjen e infrastrukturës së re fizike të laboratorëve të metrologjisë, element kryesor i infrastrukturës së cilësisë, e që infrastruktura e cilësisë është thelbësore në konformitetin e produkteve. Gjatë projektit janë bërë trajnime me fermerë të cilët janë informuar në hollësi rreth MSA-s, vizit dy ditore në Maltëzi, video reportaj, punëtori në 8 rajonet të Kosovës, si dhe janë shtjelluar për parësit e MSA-s. Hapja e një konkursi nga një kompani gjermane për 2000 punëtor bëri që qyteti Prizrenit të vërshohet nga numri i madh i aplikantëve. Shumica e të rinjëve thanë se mungesa e perspektivës për rinin e arsimuar në Kosovë i ka shtyrë të kërkojnë punësim në Gjermani.
Mirat qytetarë nga tërë Kosova të mërkurën ja kishin mësyrë Prizrenit, ku është mbajtur një takim informues nga kompania gjermane BSB Aviation, e cila ka shpallur konkurs për punësim të 2000 personave në Gjermani. Sala shtëpisë së kulturës dhe hapësirat e jashtme ishin të mbushura nga të rinjtë, të cilët kishin shprehur interesim për të aplikuar në këtë konkurs. Studentja Arta Smajlaj nga Gelanca Suarekës thotë se ajo ka shprehur interesim për studim dhe punësim në Gjermani për shkak të mungesës së perspektivës për rinin e arsimuar në Kosovë. Po nuk janë edhe shumë kushtet e plotësuara këtu në Kosovë për me studiu, për shembull. Sigurisht, unë jam studente, studioj. Edhe për mendimin tim se s'ka shumë kushte Kosova për me studiu në Kosovë. Edhe pse mos më provu mund si tjera për me studiu jashtë vendit. Si të duken këto fjalë? Shumë keq për mendimin tim, se krejt rinia e Kosovës veç po zbrazën. Arif Osmana kishte ardhur nga Gjakova për të interesuar rreth këtij konkursi. Ai thotë se arsyet për largim nga Kosova janë kryesisht të motiveve ekonomike, përkundër faktit se ai her pas here punon në sektorin privat. Po na ka shtyn se që sa vite mas lufte, po shihet puna jonë. Pa punë, pa san, që shto pas ata, i na orë. Keni punuar ju dikut këtu në Kosova? Po, kom punu unë edhe punoj që shto ka pak. Kështë keni punuar? Të të nëtëri, kom punu edhe më të punu ka pak, që shto, po së... Po shihet. Nuk muj me të... Moj me folë kësha, shka ka me folë, po shi e në sandet me sinë. Cila e janë arsyet që njerëzit përlargojnë nga Kosovë? Arsyet janë kretë për punë të kushtë ekonomike. Vesh për qëta, sandë për të njerëzit. Ja, për qef nuk largojnë për i Kosovës asë një minutë. Asë një minutë për qef nuk largojnë. Asë një minutë isë. Për të kalëzaj drejtë, asë një minutë isë. Po, më mujtë. Ndërkaq Fadil Hysa ishte në shoqëri të djalit të tij dhe thotë se është e dhimbshme që të rinjtan po largohen nga vendlindja për një jetë më të mirë në shtetet e huaja. Këto pamje na shqetësojnë gjithë vendimin, si edhe si prind edhe fëmijët tan, për shkak se në vend që të kontribuojnë në vendin ton, janë të detyruar të shkojnë në vendet e huaja. Qëse si ata do të kenë interes që gjaku i ri i shqiptarëve të shkojnë atje të kontribuojnë në ndërtimin, në ngritjen e atyre vendeve. Pikërisht tash është fjala për në Gjermani. Mirë, po është fatkeqësi që i gjithë kjo rinie jona do të ikë, do të shkojë në vendet e huaja, për shkak se nuk ka vende pune, nuk ka ekzistencë. Sot ka marrë në përcjellje të djalit, i cili është interesuar të shkojë të punojë dikon, për shkak se këtu nuk ka mundësi të gjej punë. Të interesuarit për punësim në Gjermani janë informuar për procedurat e aplikimit i cili fillon zyrtarisht nga data 5 nëntor, kanë njoftuar përfaqësues të kompanisë gjermane BSB Aviation. Seanca e sot me kuvendit në Maqedoni e rezervuar për pyetje deputetësh kaloi në grindje mes partive në pushtet dhe opozit. Kronike televizionit 21 në Shkup. Mbase për herë të parë në historinë e vëmërot dhe pëmënes, një eksponent i saj shfaqë shqetësim për të drejtat e shqiptarëve në Maqedoni. A i pyeti kryeministrin se çfarë ka bërë deri më tani për shqiptarët të cilët ja besuan votën në zgjedhjet e kaluara parlamentare. Zotri Zaev, më tregoni konkretisht çka keni bërë për shqiptarët e Republikës Maqedonisë. Ju kanë mbështetur shumë dhe kishin besim të plotë. Por zhgënjimi është i madh nga LSDM dhe nga ju, zotri Zaev, nga kuadrët e tua në shumë komuna, në të cilët shqiptarët kishin besim tek ju, ku nuk ka as investime dhe as punësime. Kryeministri reagoi duke thënë se puna e parë që bëri ishte barazimi të drejtave të tyre në sferën e punësimit dhe ndarën e barabartë të investimeve. Kryeministri tha se shqiptarët nuk i shikon si bashkësi etnike, por si qytetarë të Maqedonisë. Nuk i ndajmë në shqiptar, rom, maqedonas, serb, vle, boshnjak apo bashkësi tjetër.
i shohim sipas parimit të së drejtës së barazisë në punën e përgjithshme dhe në përditshmërinë që kanë qytetarët, dhe atë e shohim fillimisht sipas përfaqësimit të drejtë në institucione, intensitetit të punësimit të qytetarëve të komuniteteve më të vogla në krahasim me intensitetin në 10 vitet e fundit, gjë që është në mënyrë evidente më e madhe, mbahet llogari të sigurohet përfaqësimi i drejtë në institucione, rrugët që ndërtohen në shtet, shohim që në mënyrë të barabartë të jenë në të gjithë shtetin, gjithmonë sipas prizmit të zhvillimit të barabartë rajonal. Mbajmë llogari që zhvillimi kapital shtetëror të jetë njëjtë i rëndësishëm për të gjithë qytetarët. Por me këtë përgjigje nuk është i kënaqur deputeti Gjorçev. Ai ja kujtoi premtimet që bëri para elektoratit, duke ja potencuar zotimet që bëri kryeministri para banorëve shqiptar. Vodovod votetovo, absolutno nema. Nuk është zgjidhur problemi me ujin në Tetov. Gostivarin e keni vendosur në listë zez. Në Likov ndodh shpërngulja qytetarëve. Në Struk ka deponi. Bogovin, Haraçin, Plasnicë, Zhelin, nuk është vendosur asnjë gosht, asnjë shtyll në këto komuna. I pakonaçur po del të jetë edhe deputeti BD-s Rexhel Ismaili, i cili kërkoi nga kryeministja të për çfarë edhe është zotuar se do të zbardhet rasti Alfa, si quajti ai të montuar. Ki proces gjithësor të përfundoj në formën më të mirë se është e mundshme dhe të jepet shansa drejtësisë, të jepet shansa rastit dhe të zbardhët video incizimi, me që edhe me ligj e kemi të obliguar që video incizimi zbardhët dhe si rezultati saj duhet rifillohet procesi gjithësor dhe na dham fjallën se rifillimi i procesi gjithësor duhet shkoj përmes Ministrisë Drejtësisë tek prokurori. Në seancën për pyetje deputetësh u parashtruan pyetje të shumta në fushën e ekonomisë, drejtësisë, kulturës, infrastrukturës dhe të ngjashme. Janë zhvilluar tri ndeshjet e radhës në kuadër të Xhiros 13 elitës së futbollit kosovar dhe janë arritur këto rezultate: Feronikeli Drenica 2-1, Lapi Ballkani 0-1 dhe Gjilani Keku 2-0. Takimi i përmbyllës i kësaj jave u luajt në stadiumin Fadil Vokri ndërmjet Prishtinës dhe Trepçës 89 dhe rezultati është 2-0. Dy sfidat e para u zhvilluan dje, rezultatet ishin këto: Flamurtari Drita 0-1 dhe Liria Ferizaj 0-0. Në vazhdim, kronikat nga ndeshjet Feronikeli Drenica dhe Lapi Ballkani. Feronikeli ka arritur të ruaj vendin e parë në Superligën e Kosovës në futbol edhe pas Xhiros së 13. Industrialistët fituan me rezultat 2-1 ndaj Drenicës në derbin e rajonit të Skënderajt. Të parë që rrezikuan në stadiumin Recep Recepi në Drenas ishin misafirët përmes Kreshnik Ukës. Kundërpërgjigja e vendësve erdhi me anë të mendurim hotit. Nikoqerët kaluan në përsi prej 1-0 në minutën e 33, shënoi Jean da Silva. Pret portieri jo të dytën. Brenda 2 minutash rrezikuan me kokë dyqja hoti e Kastriot Regja. Kujizint e barazuan rezultatin në 1-1, 2 minuta pa përfunduar pjesa e parë me golin e Osman Mëziut. Në pjesën e dytë, Feronikeli pati rastet të panumërta, por arriti të shënoj vetëm një herë. 2 minuta pas fillimit të kësaj periude, provoj sërish Regja. Më pas, për misafirët tentuan Elshani e Mëziu. Në minutat 68 dhe 69, Regja dhe Da Silva ishin të pa fatë. Sulmuesit shtatë gjatë i amoj golin traversa, kurse brazilianit shtylla. Pas shumë tentimeve, më në fund, Regja e mposhti portierin Arion Ymeri në minutën e 79 për 2-1, rezultat me të cilin u mbyll ndeshja. Rivali Niklit për kreun e tabeles, Lapi, ka gabuar në shtëpi për ball Ballkanit duke u mposhtur 0-1. 25 minutë që i parë në Podujev, përfundoj pa gola, ani pse raste pati nga të dyja palët. Në minutat 6-10, portieri mysafirëve Armand Ruzhi ju tha jo tentimeve të Fiton Hajdarit dhe Behar Maliqit. Për mysafirët, provoj nga largësia Blen Baftiu. Në fund të pjesë së parë, traversa i amoj golin Maliqit. Në periudhën e dytë të lojës, vendësit asesi nuk parinin të rrezikonin portën kundërshtare, ndërsa misafirët u shfaqin të rrezikshëm në disa mundësi. Egzon Shabani dhe Visar Berisha testuan portierin Afrim Ademi nga distanca në minutat 52 dhe 62. Ballkani kaloi në përsi prej 1-0 në minutën e 70, kur Durim Gashi shënoi nga kjo pozitë.
Deri në fund të sfidës, Suaregasit e administruan mirë lojën dhe arritën fitoren e të rejtërash në kampionat me rezultat identik 1-0. RTV 21.tv është adresa e portalit ton, ju falendrojmë për vëmendjen tuaj, natën e mirë.